këtë salon të vjeshtës unik i veçantë, por jo vetëm për arsye të situatës që ne po përballemi, por mbi të gjitha për idenë edhe për atë çfarë ata kanë dhënë. Pikrisht në këtë situatë, duke kërkuar që të shkojmë përmes veprës dhe artit, duke ngritur kokën lart për të parë diku më tutje, se dollemi në një situatë të vështirë ku pa dashur të jemi pesimiste, por në një farë mënyre jemi të një llojit, në një sfidë të një llojit të gjithë. Dhe kjo, ky salloni vjeshtës përpiqet që përmes artistëve të ngrejë moralin, të japë mundësin të gjithëve për të menduar ndryshe, drejt liris, drejt normalitetit, drejt asaj që farë është e natyrshme, përmes një larmije të ngjyrave, por edhe të modaliteteve të ndryshme me cilat vjenë. Unë jam informuar nga Galeria e Arteve që kemi një grup të madh artistësh që kanë marrë pjesë, rreth 50, dhe nuk janë vetëm nga Shkodra, kemi kaluar kufijtë e Shkodrës sigurisht, të Shqipërisë, vinë nga Greqia, vinë nga Italia, vinë nga qytete të tjera, Tirana, Durrësi, Kavaja, gjithashtu Shijaku, ndoshta kam harruar ndonjë, por dua t'i përshëndes Fieri, dua t'i përshëndes të gjithë sepse sjellin atë çfarë është shpirti i tyre në atë çfarë ne duam të përcjellim përmes idesë. Dua të falenderoj me zemër të gjithë ata që na kanë mbështetur. Sigurisht Bashkia e Shkodrës, Galeria e Arteve është tashmë një event që ne organizojmë në javën e pavarësisë. Është bërë tashmë një ritual i domosdoshëm tashmë, nuk ishte pse na mungonte edhe këtë herë. Sepse edhe mundësia për ta organizuar dhe për ta vizituar në mënyrë, po themi edhe personale, ekziston. I falenderoj me zemër që janë bashkuar duke në mbështetur pikërisht ata që janë artistët që do të vlerësojnë këtë konkurim, këtë prezantim, duke i klasifikuar ata më të mirët në bazë të vlerësimit të tyre profesional. Sigurisht kuratorët, sepse ndoshta pjesë e së bukurës që shfaqet sot, mendoj, edhe ka qenë gjithmonë kështu, është mënyra se si ajo prezentohet tek ne. Prandaj ju falenderoj me zemër. Galerisë së Arteve gjithashtu. Dua t'i ftoj të gjithë ata që e duan artin, e njohin, por jo vetëm. Mendoj që liria që ofrohet në galeri përmes shijimit të së bukurës në një situatë pandemie, në mënyrën se si vjen, është një mundësi për ta parë ndryshe jetën edhe në kohë të vështira. Prandaj gjeni pak momente dhe hajdini te Galeria e Arteve. Ajo do të jetë hapur gjatë muajit dhjetor për të shijuar atë çfarë artistët tanë na japin, duke na mundësuar që të mendojmë ndryshe dhe të shohim me pozitivitet e me shpresë. Sonte kemi hapjen e sallonit vjeshtë edicioni i 14-2020 me temë që e vështrimin pak më lartë. Situata kërkon që të jemi esencial në atë që do themi dhe duke falëndëru Bashkinë Shkodër për mbështetjen në këto rrethana, drejtorinë ekonomike të kulturës, drejtorinë e kulturës, gjithë stafin e galerisë për punën që është bë. Faleminderit për mbështetjen, faleminderit ju zonjë kryetare. Sonte, përveç se do të falenderojnë edhe jurin, e përbam nga zoja Armira Lulani, zoti Helidon Haliti dhe Ergiz Zhabjaku, e kësa ekspozite e kuruar nga dy kurator, doktor Ermir Hoxha dhe Eros Dibra. E para, do t'ju falenderoj për këtë vazhdimësi, është jashtë zakonisht e vështirë të mbash kuotën lartë edhe sidomos në kohë të vështira, që nuk ndalohet është një mrekulli, kështu që falenderoj Bashkinë për mbështetjen, Galeria e Shkodrës, Shqipëria ka mungesa për galeritë, unë e them shpesh dhe pra një javë se thash, më vjen shumë keq për këtë, por është një mrekulli kur shikon dy këndet e Shqipërisë si Shkodra dhe Saranda që kanë nga një galeri përfaqësuese dhe për këtë më vjen shumë mirë. Falenderoj shumë kuratorët cilë më ka pëlqyer katë Shqipërisë. Koncepti kuratorial e gjitha ne që merremi në një farë mënyrë me këtë e kuptojmë që ka vështirësi, bëm një bashkëbisedim dhe menduam që kësaj radhe ishte lehtë pikërisht për të larguar ato që ne artistët i quajmë konjunktura mes vetit. Por do t'ju them vetëm diçka, nuk kam nevojë të lexoj këtë sepse ne diskutuam dhe pam kishim një harmoni vendimi, kështu që falenderoj zotin Zhabjaku i cili ka një kulturë diasakonshme, njëshim nga larkë, po njërëm nga afer, orë mirë nuk po flasë se Shkodrane një nga mikeshtë e mija 30 vjetë,
kështu që ishim në harmonit plot. Vendosëm që çmimet të rrinë në Shkodër këtë herë, duke nisur nga çmimi i një të riu, ku debatuam goxha, për arsye se kishte një nivel. Pra kishte një nivel të rinë, çuditërisht na kanë ardhur me një dritare, me një kuadrat goxha format të ngjashëm, ndoshta kjo është dhe vlera kuratoriale, për hir të vërtetës, dhe ne devijuam pak si artist figurativ, vendosëm që të bënim një grishetim ndërmjet konceptit, si me thënë dhe traditës. Pra, çmimin e fiton vepra na, Klevisit, Bajon, vura re një grishetim perfekt brezash, dhe prapë do t'i kthehem kuratorve që e kanë ndjerë këtë, pra japin një shkallëzim shumë interesant, dhe kësa ekspozite nuk i hypin me ashensor, por i hypin me shkallë, që do thot një harmoni vërtet perfekte. Kështu që na ka rënë në sy një gjeni të e dhe vështirë dhe harruar, si që është vizatimi, kishim një diskutim, të jemi sinqertë, për vizatimin të rinë të parit, dorin të jebë një qmim inkurajus, por regullat janë strikte. Kështu që qmimi shkoni betonizuar nga një mikesh që unë e kam pas në klasë, Merida Selimi dhe përgëzoj shumë. Kështu që qmimi pari verbës më të mirë është i profesoresh, doktoresh Merida Selimi. Në fakt, në veprat e mia gjithmonë është Shkodra më smehet, dhe imazhi i saj është në të gjitha kompozimet. Kam pas gjithmonë dëshirë që me lënë një gjurmë Shkodër. Dhe me këtë rast unë kam dëshirë që t'ia lloroj galerisë punë, pavarësisht nga çmimi, duhet t'ia lë fondit galerisë, sepse gjithë secili nga ne ndoshta do të kontribuonin bukur për të me lënë një fond qytetit ton, kudo që t'jena. Do t'ishte mirë kjo, sepse do pasunote arkivin e galerisë dhe breza që do vinë do ketë, si kurse dhe na që kina patë profesorave tonë. Ju falenderoj dhe në fakt fitusja janë tanë dhe mu pëlqej se pashë dhe disa nga studentat tonë që ishin punë shumë të mirë, dhe ma të mirë se zyrës, po, no, është në vjenë shumë mirë, falim në erës tanëve edhe suksese.